Miq të dashur të prodhimeve vendore, bizneset me erëzën këtë javë janë në Kamenicë, këtu ku gjendet fabrika për prodhimin e bllokave Brikos. Shkojmë brenda dhe ndjekim bashkë procesin e prodhimit. Armenda më tregon tash ku jemi të shku. Tash jemi të shku në drejtim të njënës prej minjerave, ku fabrika furnizohet me lëndën e parë për prodhim. Te kjo minjer kemi po tash janë duke u bë punimet, të bë eksploatimi i argjiles, edhe kemi po procesin fillestar të prodhimit në fabrikë, i cili është procesi eksploatimit të argjiles. Më the që jemi të shku në njërën prej minjereve, am të regon në sa minjera janë? Brikosi ka furnizohet me lëndë parë prej dy minjereve, momentalisht. Minjera cilin jemi të shku është minjere e lojit të argjiles mëndë marilonit, ndërsa ne posedojmë edhe një minjere tjetër prej cilës furnizohemi dhe është e lojit kaolinit. Am të regon pak qysh është procedura, për shembull, a mundemi me u furnizu me lëndën e parë gjatë gjithë kohës? Jo, do më thonë me lëndë parë për shkak të transportit, se na dumi me transportu deri në fabrikë lëndën e parë, për arsye transportit nuk mundemi me u furnizu gjatë gjithë vitit. Furnizimi me lëndë parë fillon prafërsisht gjatë muajit maj edhe përfundon prafërsisht në këtë kohë tash kur jemi në muajin tetor. Tash veç jemi tek minjera ku po zhvillohen punimet edhe kemi me ujtë me po prej afër se qysh bëhet eksploatimi i argjiles për prodhimin e bllokave. Jemi do më thonë në lokacionin e minjerës ku janë të kry punimet për eksploatimin e argjiles. Minjera është do më thonë në lokacionin Qarakovc. Momentalisht po vrehen do më thonë që janë të bo punimet dhe fillimisht do më thonë tek minjera bëhet largimi i humusit që i themi në, apo shtresës një shtresët të dhejot e cila nuk mundet me u shfrytzu për prodhimin e bllokave. Po vrehet pra e pjesa si për me është që largohet tërsisht për mësë me dëmtu procesin e prodhimit. Pastaj vrehen poshtë shtresimi i argjilave dhe etajet e ndryshme, dhe më thonë, këto duhet me u shfrytzu në mënyrë të përshtatshme, nëse cila shtres veç e veç, kur të kalon të fabrika, procesi i prodhimit me qeni hekurosën edhe mës me pas probleme pas taj gjatë procesit prodhimit. Se cila shtres që po vrejet, këtu i ka specifikat e veta, për atë arsye edhe duhet në ushfrizu në mënyrën e duhun për me esë procesi i prodhimit sa ma mirë. Momentalisht në këtë pjesën këtu po vrejet pra faza e parë e eksploatimit argjiles, që është faza kryet për mes buldozherve, dhe pas taj punën cilin për e bëjnë këta bëndëzher është dhe më thonë gryerja argjiles, fillimisht edhe tubimi argjiles në pozicion ku pas taj eskavatori mundet me e bo ngarkimin e argjiles,
Argjila e ngarkuar pastaj përmes kamionëve transportohet në fabrikë edhe përdoret për procesin e prodhimit të bllokave. Shqepom edhe ma heret formën e eksploatimit dhe transportit argjiles, tash argjila veç ka ardhë në hapsirat e fabrikës Brikas, që shpovrejet është e palume, regullume për procesin e prodhimit. Këto dozatorë që povrejen këtu, shfrytëzohen për dozimin e dy lojeve të argjiles që përmenda dhe merë që ne i përdorim për prodhem. Pra, në njërën dozator vendoset njëri lloj argjiles, në tjetrin lloj argjiles dhe pastaj bëhet dozimi edhe receptura e prodhimit në përmes tyre dozatorëve. Nikosisht, në këtë pjesë ndodhë dhe blurja e parë, apo imëtësimi i parë i argjiles, në mënyrë që aja me arrit një imëtësi të përshtashme për me mujtë me vazhdu me procesin e prodhimit edhe me bo formësimin e argjiles. Të shtohet edhe një sasi e ujit, përshkak se argjila në mënyrë natyrale përmbon një përqindje të caktuar të ujit, mirë po pa tjetër është nevojshme me ishtu një sasi shtes të lagështis, në mënyrë që ajo me mujt me arrit formën matë mirë të formësimit dhe procesi me shku sa ma mirë gjatë prodhimit. Tash ke marrë tek linja e prodhimit, pra si që vrejtë në dhe marët, argjila nga procesi i pari blurjes, tash vjen e procesin e dytë, pra që është imëcimi i dytë i argjiles, kjo pjesa që po vrejtë këtu, pas taj kalën në mullit për blurje, prapë, do më bërim cim deri në 1.45 mm. Është mulliri i blurjes trash, dhe më 2.5 mm dhe kalën në mullirin e blurjes e im, cili është 1.4-1.5 mm, dhe të një moveq argjila është e gatshme për formësem. Një kosisht, në këtë pjesë i shtohet prap një sasi e ujit, sasia optimale për prodhim për formësem të argjiles. Argjila pasaj nga blurja kalën në përzirëse, e cila vrejet aty në altë është mëllën që e bën homogenizimin e argjiles në onë përzirjes, në njërë që argjila me qene sa ma shumë e homogenizume, si për nga përmbojtja argjiles, gjithashtu dhe për nga përmbojtja e lagështis në argjil.
Pastaj argjila kalon në presë, edhe përmes presës bëhet formësimi i argjilës, njëkohësisht pra prodhimi i bllokave. Formësimi kryhet me anë të kallëve, të cilët vrehen aty, varësisht se çfarë lloj produkti dojmë me prodhu, atëherë vendoset kallëpi i caktuar dhe bëhet formësimi i argjilës. Pastaj pas formësimit argjila kalon në procesin e prerjes, siç po vreni pra. Procesi i prerjes do të më çën i sak, në mënyrë që dimensionet e produktit më çën të një lloj tashdar. Pas procesit të prerjes bllokat kalojnë nëpër vagon dhe pastaj fillon procesi i terjes. Pra lagështin të cilën fillimisht ja kemë shtu argjilës për që është e nevojshme për formësim, duhet me janë zjerë për mes terjes në mënyrë që bloku me arritë përtsin optimale për me mujtë me vazhdu me fozat e tjera të prodhimit, proces të prodhimit. Armen, të më tregon pak çfarë cilësi ofroni tre? Cilësia blokave tonë është cilësi shumë e lartë, është cilësi e garantume dhe për atë arsye edhe vazhdimisht të mbojmë mbikëqyrjen e procesit të prodhimit. Sa lloje të blokave i prodhoni? Momentalisht kompania Brikvës ka në treg 5 lloje të produkteve. Këto produkte i prodhojmë në bazë të kërkesës së klientëve. Momentalisht pra është produkti kryesor që e kemë produkti Giter, bloku Giter, i cili është produkt shumë kvalitativ, produkti më kvalitativ që e prodhojmë ne. Pastaj është bloku gjysëm Giter, montat, bloku i ventilimit dhe bloku dëmbëdhësh, i cili përdoret për mure ndarëse. A janë krejt me dimensionit njëjta? Jo, blokat janë me dimensionet të ndryshme. Dimensionet e njëjta janë tek bloku Giter, gjysëm Giter dhe tek bloku jo gjallë. Ndërka që monta dhe bloku dëmbët që kanë dimensionet e tjera. Thank you.
Për sa tash jemi në pjesën domethënë ku vagonat, të cilët janë mbushur me bloka të lagun, domethënë të formësuar, të sapo formësuar, me përqindje të lartë lagështisë, kanë kaluar në procesin e terjes. Edhe këtu është pjesa ku bllokat veç vinë të terrën, të cilët e kanë kaluar procesin e terjes edhe e kanë fituar një fortësi optimale për me përballu procesit në vijim prodhimit, që është procesi i palimit, pastaj procesi i pjekjes në temperaturat larta. Terja bëhet në temperatura maksimum deri në 100 gradë, terja fillestare. Pastaj në pjekje temperaturat veç rriten ndjeshëm, pjekja bëhet afërsisht mbi temperaturën 900 gradë Celsius. Momentalisht jemi në kabinën komanduese të furrës pjekse. Në këtë kabinë do të bëhet dirigjimi i temperaturave të pjekjes dhe kontrolli i temperaturave të pjekjes. Temperaturat e pjekjes shkojnë çdo herë mbi 900 gradë Celsius, dhe është e nevojshme me kon këtë temperaturë për me arritë një pjekje të mirë bllokat. Bllokat gjatë pjekjes arrin forcinë maksimale të tyre dhe veçmo janë të gatshëm për treg. Gjithashtu bllokat gjatë pjekjes është shumë interesante që ndrojnë ngjyrën, pra që shqipon bllokat me ngjyrë hiri të terur, bllokat e pjekur marrin ngjyrë të kuqe dhe kjo vjen si rezultat i prezencës së oksidit të hekurit në së cilin lloj të argjiles. Pra ngjyra ndrohet vetvetiu në prezencë të temperaturës. Armanda, më kalzon pak, sa fura i keni për kapacitetin e tyre edhe sa duhet me nejtë blokat brenda për më dalë të pjekë? Po, na të shkem dy fura pjekëse, kjo është njona prej tyne, është blokat duhet me qëndru në zonën e zjarit, pra në temperaturën që tregova më herët në binën 100 gradë Celsius, s'paku gjashtorë. S'paku gjashtorë, ne tek ne këtu qëndrojnë dhe më dhonë derin 8 apo 9 orë qëndrojnë në temperaturën e zjarët dhe kjo është e domosdoshme për me arrit një pjekje optimale blokë. Sa e kanë kapacitetin këto fura, sa mujnë me nëzom blokat atë bre? Fura ka kapacitet lartë, varsisht prej mundësisë se sa na kemë mundësi me shfrytëzu. Momentalisht prodhimi është duke shku me 31 vagon për 24 orë. Thank you.
Erta është na vesh kemë arrit, dhe më thonë, në pjesën përfundimtore të prodhimit, që është pjesa e paletimit, pra përmendëm pjesën e pjekjes, pas pjekjes, bllokat kalojnë në paletim dhe veç janë të gatshëm për me plasun treg. Çdo herë kur bllokat arrin të pjekun në paletim, ne ndojmë disa mostra për kontroll, dhe më thonë, krejt në fund kontrollohet, bëhet kontrolla e kualitetit tyre, që me kuptu se a janë blokat brenda parametrave të lejuar për me u plasu në tre. Edhe më vonë të da shojmë edhe pjesën e kontrolit, edhe parametrat të cilat kontrolohen vazhdimësi në fabrikë. Ta shprojim laboratorin për kontrolin e cilësis, cilë është në kompanin Brikos. Këtu ne i mosëm disa parametra të produktit final, pra blokut pjekun, për cilën bisedu ma para. Këtu parametra janë, dhe më thonë, rezistenca në shtypje, dimensionet, thëshmëria ujit, pesha e blokut dhe deformime, në një deformime eventual që ka mundu me ndodhë gjatë procesit të prodhimit në blok. Gjithashtu në laborator ekzistojnë edhe pajisje për kontrollin e parametrave, për përcaktimin e parametrave të argjilave, për cila bisedojmë më herët se cila argjili ka specifikat e veta, edhe në këtë laborator do më bëhen kombinimet e llojeve të ndryshme të argjiles për më lujt me ardhë dhe një kombinim optimal i cili është i përshtatshëm për kualitetin e bllokut, po gjithashtu edhe për procesin e prodhimit të fabrikës. Nderuam fillimisht faleminderit shumë për pritjen edhe për gjithçka tjetër. Linja e prodhimit veç e kemi përcjellë, kemi pa punën se çysh prodhohet bllokat. Po kisha pas qef me ditë pak për juve çysh ka nisë gjithçka, rrugtimin që keni ardhur deri në këtë pikë ku jeni sot këtu. Faleminderit. Fabrika Brikos është e themeluar që nga viti 2008 me këtë emër, kurse ne këtu në këtë fabrikë punojmë që nga viti 2002. Si historik, fabrika ekziston pothuaj se 100 vjet në këtë lokacion, veç se dikur ka qenë nga krahu tjetër i rrugës, vite ma vonë ka kalu kënej, ka pas gjatë kohës
ishë Jugoslavis 2 rekonstruksione, një herë në vitin 1948 dhe pas taj në vitin 1974, kurse mas luftës nga viti 2002 e këtej jemi ne këtu duke të i punu me këtë fabrikë. Që shkeni më rritë dhe këtu kujeni sa da? Keni asë në vështërsi për më mëri këtë investim të madhë që e këni bo? Po, pa tjetër edhe vështërsi ka pas shumë, si kur në gjdo veprimtari edhe këtu ka pas shumë sfida, shumë vështërsi. Ato kanë qenë nga matë ndryshmet, fillimisht ajo që javlen me u përmend është që në vitin 2002, kur kemi fillu ne këtu, për herë të parë kemi ardhë me 20 prill të vitit 2002, fabrika nga që ka qenë e lonun e mazdore dhe nuk ka pas as roje, as punëtor për një periur prej 3 vitesh, është vjellë po thuaj se gjithë shka që ka qenë e mundur të bartet pa mekanizim tronë. Ose ma letë mu kuptu, gjithë shka që ka qenë më e letë se 1000 kg është vjellë. Tu i përfshi instalimet elektrike, transformatorin e rrymes, të gjitha pajiset e tjera që janë më të lehta se 1000 kg. Infrastruktura e shkatrume ka qenë komplet, s'ka pas as dyrë, as dritare, edhe ka qenë e vjedhur edhe një pjesë e kulmit. Ne kemi fillu sanimin e gjendjes edhe mas një periudhe, afërsisht 12 mujore, kemi fillu me prodhim të blokave. Edhe si pas asaj zgjidhje teknike dhe teknologjike që ka qenë në atë kohë, me disa përmisime kemi vazhdu me punu deri në vitin 2010. Pastaj në vitin 2007-2008 kemi fillu investimet në reportin e ri, edhe reporti i ri ka fillu me prodhim në vitin 2010. Qysh atëhere vazhdojmë me punu me dy reporte, kemi bo rekonstruktimet të ndryshmet, pajisjeve, të makinerive, kemi bo përparimet theksuara në kushtet e punës, në përmisimin e kushteve të punës për punëtor edhe të vetë proceseve teknike dhe teknologjike. Am tregon pak edhe për hapsirën se pas që keni kogja hapsirë edhe për punëtor që i keni, sa punëtor i keni? Po, hapsira, zakonisht në fabrikat blokave hapsira duhet me qene modhe për shkak të vetë natyrës së produktit me cilin operohet edhe i cili prodhohet. Ne këtu kemi një hapsirë rreth 9 hektarë, të i përfshi objektet, oborin, deponin e dhejut edhe gjithë këtë trullë këtu ku po operojmë. Përveç kësaj, fabrika në kuadrë të vetin i ka edhe 2 minjera, të cilat janë pashtu me si përfaqet më bërë 10 hektarë se cilat. Aktualisht i kemi 93 punëtorë. 93 punëtorë punojnë në Brikos. Shpresojmë të ardhmen më zgjeru akoma. Qa më ka bo për shtypjen gjatë vizitës që e kemi bo në firmen e juj, përveç linjes prodhimit blokave, kemi bo edhe hapsira tjera që ju shërbejmë për ndërtimin e makinerive, a më shpjegon pak edhe për to? Po, një aspekt që i kemi kushtu shumë rëndësi për gjatë tyre viteve, të cilin e kemi zhvillu, ka qenë punimi me metale dhe përpunimi i metaleve, me që rast shumë prej pajisjeve për cilëse të linjave të prodhimit, ne i punojmë, fillimisht i mirëmbajmë, pastaj i punojmë edhe i përsosim këtu. Në ato hapsira i kemi të punësuar afërsisht 20 vetë nga numri i përgjithshëm i punëtorve, janë të angazhuar në atë që ne e quajmë mirëmbajtje, po që realisht bën edhe punë, edhe mirëmbajtje investive. A më tjetë pak edhe qysh operanin treg për shtritjen e juve? Pozita e kompanisë në treg është shumë e mirë. Ne jemi ndër kompanit lidere në fushën e blokave në Kosovë, po nuk është se jemi mrapa edhe krahasuar me konkurencen jashtë kufive të Kosovës. Kryesisht përflasim për vendet fëqinje, sepse natyra e këti produkti është e tillë që nuk mund të transportohet në distanca të mëdha, sepse është mallë relativisht i lirë, krahasuar me masën edhe vëllimin. Ne tregun kryesisht e kemi në Kosovë, kemi pas edhe pak eksporte në Maqedoninë e Veriut edhe në Shqipëri, po ato kanë qenë të vogla, mund themi simbolike, por që kemi pas edhe vitin e kaluar edhe këtë vit. Kapaciteti i prodhimit është rreth 70.000 bloka në ditë, kjo më varet pak edhe nga lloji i produktit dhe nga dimensionet. Kur janë produktet më të vogla, numri i copave është më i madh dhe hanasjelltas.
Mirë të dashur, kjo ishte linja e prodhimit për këtë javë, bashkë shihemi javën tjetër.